Partia Demokratike ka dorëzuar në SPAK një kallëzim të ri në lidhje me aferën e inceneratorëve. Padia penale është dorëzuar në 23 mars dhe në të janë përfshirë të gjitha faktet e gjetura për aferën e abuzimit me inceneratorët që dolën gjatë hetimit në komisionin parlamentar. Zyrtarisht nga prokuria e posaçme bëhet me dije se kallëzimi i ri është bashkangjitur dosjeve në hetimin e nisur më herët për tre inceneratorët pas denoncimeve të depozituara nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Deri tani, SPAK ka konkluduar vetëm për inceneratorin e Elbasanit, ku mori pandehur ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka dhe u kërkua arresti e dy administratorëve të kompanive që kanë fituar tenderin Stella Gugaldia dhe Klodian Zoto, të cilët janë shpallur në kërkim pasi nuk janë gjetur nga policia as brenda dhe as jashtë vendit. Çështja po hetohet aktualisht nga dy prokurorët Klodian Brau për inceneratorin e Elbasanit dhe Dritan Prenci për inceneratorin e Firit dhe të Tiranës. Mësohet se hetuesit kanë marrë në pyetje persona që kanë dijeni për ngjarjen, ndërsa ende nuk kemi një vendimarrje në lidhje me personat përgjegjës për dy inceneratorët e tjerë, Firi dhe Elbasani, pasi prokurori Prenci nuk ka dalë me një konkluzion për çështjen e hetuar prej tij. Pak ditë më para e mori në pyetje edhe deputetin Alqi Blako dhe kryetarin e bashkisë së Firit Armando Subashi.